Falënderuar na ka shoqëruar këtu bloku muzikor për ditën e sotme dhe u kthyem në studio pra me rubrikën e radhës me të ftuarën e dytë për ditën e sotme. Flasim për temën që ka të bëjë me të rinjët, me avancimin e të rinjëve, me rolin e të rinjëve në shoqëri e kështu me radhë. Por do flasim me një profesioniste do thoja të këtij drejtimi, por dikush e njeh si moderatore të një subjekti politik, dikush e njeh si asistente në Universitetin Shtetëror të Tetovës, është mike dhe shumë e hapur me të gjithë, kështu që jam shumë e sigurt se shumica e vajzave dhe kanë mike, është njëkohësisht e mika ime shumë e dashur, Liridona Veseli. Mirëseri dhe Lila. Përshëndetje Ariana, mirë se të gjeta. Të shoh shumë të entuziazmuar që në momentin kur hyre në këtë televizion. Më thuaj çfarë të kujtojnë këto ambiente? Këto ambiente çfarë më kujtojnë që kur fillova të vi nga shtëpia dhe thashë kjo është puna ime e parë që kam pasur dhe më e afërt në distancë nga shtëpia ime. Sa po futem brenda, unë jam e familiarizuar me këto ambiente, me këto studio, po jo kjo, se kjo tani erë e mirë. Kemi qenë në disa studio tjera, me këto kamera të cilat i njoj, shikoj në sy, më shikoj, i njoj, jam e familiarizuar me njerëzit brenda, stafin e mrekullueshëm. Udhëhecin e televizionit, gjithçka këtu ka qenë shumë mirë. Po, do me thënë ke qenë pjesë e këti televizioni fillimisht? Kam qenë, do me thënë, fillimisht në vitin e dytë në fakultet, unë kam studiuar për gazetari, kam mbaruar dhe kur isha në fakultet, profesorët më nxitnin, Liridona, pse nuk provon që edhe të punosh, sepse isha e suksesshme në mësime, qëko edhe të provosh edhe pjesën praktike, se gazetaria është më shumë praktikë se sa është teori. Edhe unë mora guximin, erdha këtu, trokita tek zyrtë të avokos, u prita mirë, drejtori më tha, okej, pasi normalisht bëra disa prova, një CV, ashtu se kisha punuar në disa portale dhe në televizionin Alp, në një pjesë të emisionit paspartu, edhe më tha, mundesh që të vish në punë, po nga cila ditë dëshiron të startosh, atë ditë ka qenë ditë e mërkurë, e më tha, që nesër? Po ditë e hënë më mirë, dhe shojo, unë dua që nesër, edhe që atë ditë filova, ke kam kaluar mrekullueshëm. Po, këtu e njerëzit ambicios faktikisht, me njëherë dëshirojnë të startojnë, të filojnë faktikisht. Liridona, më pas taj të truktojmë në vite, flasim në kohën kur pas televizionit Koha të u dha një ofertë që të bëheshe moderatore një subjekti shumë të madhë në vend, ishte më duket viti dytë në fakultet në atë kohë, vitë 2013. Po, 2013. Për para një opinioni prej 4.000 njerëzish, si unë djeve, kishe frikë, kishe emocione? Kjo është pytje që më kam bësh shumë njerëz. Liridona, tia, nuk kishe frikë? Sigurisht, para 4.000 personave dalish edhe është... Para një publiku aqë të madhe, para një masa aqë të madhe, dhe para një përgjegjësias të madhe, gjitha të njerëz që i besojnë Bashkimi Demokratik për Integrim, dhe unë isha një studente të cilat më ftuar, por unë them, këtu më ka busqeshur fati, këtu më ka busqeshur fati, isha një studente, kur kam marrë telefonatën nga grupi i regjistë të cilat bënin fushatën, pjesën e fushatës e Bashkimit Demokratik për Integrim, nga departamenti i fushatës, mora një telefonat kërë më thanë, tia do të mundesh që ta moderosh një jarin e cila do të bëhet të djelen, edhe unë ishte dita e premte, tha nesër jam provat në ora 3, ndërsa të djelen në ora 1 është një jarja, thash po pa tjetar. Edhe zbres shkallëve i them prindit, mua më kanë thirur që të moderoj një jarin e bodisa, i thaj, wow, po tia mundesh, thash po pa tjetar se mundem, se të mos mundem, por ama kjo si fruti librave të cilat kisha lexuar nga Harry Box edhe nga shumë autor të tjerë të cilat kisha mësuar një set të librave të Dale Carnegie-s ku mësonin të kesh vetbesim, të jesh i suksesshëm, të dish të flasësh. Ja një set prej 10 librash ku i mbaja ato si libra të mi në duar, i lexoja, në dhomë, në shtëpi, gjithkund në çantë, edhe vetëm i kisha unë leksionet në pjesën teorike, por më duhte që t'i vendoj edhe në pjesën praktike. Edhe kështu që nuk e kisha kam dalë mirë, nuk e kisha shumë problem. Nuk e kisha problem. Po, Liridona, kjo ngjarje pikrisht ndoshta më pastaj ti ka hapur dyert gjithkund, apo? Normalisht, pasi paraqitesh para gjithë atyre njerëzve dhe deputon me sukses ose me përkushtim dhe njerëzit, e besoj që janë të vetëdijshëm, dinë mirë t'i vlerësoj njerëzit që e kanë me përkushtim, me dashuri punën, ashtu si që thash në fillim edhe ty, më pëlqen shumë si punon, sepse e bën punën me dashuri dhe nuk lodhesh, se ti gjithmonë thua nuk lodhem, pra nuk lodhet njeriu kur e punon atë që dëshiron, sepse ka edhe një fjalë që thot, bëj profesionin që ti e dua, e dëshiron, sepse asnjëherë nuk duhet që të punosh. Kjo është edhe ajo që kam bërë unë, të gjithë dyert, më pastaj kam pasur të hapura,
Por unë këtë mundësi dhe këtë link me njerëzit të cilat e kam pasur, gjithmonë e kam shfrytzuar për t'u ndihmuar rrethit tim, njerëzve të mi, sepse jo të gjithë njerëzit kanë mundësinë që të përballen me njerëzit të cilat kanë pozita, të cilat janë nëpër institucione, ose thjesht ndonjëherë janë më të drujtur dhe mendojnë se ndoshta më nuk do të më hap telefonin, ndoshta më nuk do të më paranojë, paragjykime të ndryshme, edhe kam shfrytzuar këtë link të them, ok, unë do ta kryj punën, ok, unë do të marr. Por edhe në vendet e punës të cilat kam punuar, njerëzit gjithmonë vinin dhe më thonë, oh, shumë të faleminderit që ma kryte punën. Të ja, jo, pse, unë për këtë paguhem? Dhe me thënë, ke marrë si detyrë, a në fakt edhe nuk e ka pasur detyrë. Sepse që dikush tjetër në vendin të në sigurisht do thonë të, më falë, po unë nuk mundem, të shfrytëzoj rastin për dikën tjetër që e kam më të apët. Për dikën tjetër, po, më varësisht nga personi, po edhe për shumë tjera punë, që vërtet jemi paguajtë, po njerëzit din të janë shumë mirë njohë, dhe më thonë, o, falim deri që më kryte punën, jo, zonjë, unë për këtë paguhem, po jo për sëri falim deri. Dhe kjo është me bukura e asaj ku kryet puna. Me bukura gjitha asaj, po shkojmë pastaj në shtëpi dhe ke marrë një ke kryu shumë punë njerëzve dhe besoj që është ndjenjë shumë e bukur. Lirdona, ne në emisionin tonë kemi pasur edhe shumë profesor të tu, që ke hasur gjatë studimeve dhe gjithmonë kam folur, them pa modesti, fjalë më mira 10 mundshme, edhe dim që edhe në indeksin tënd ke pasur mesatarën 10. Dhe për këtë arsye më pas edhe punsohesh si asistente në Universitetin Shtetëror Tetovës, tani Universitetin e Tetovës. Universitetin e Tetovës. Na flit pak për këtë eksperiencë me studentët. Si është punosh me studentët? Fillimisht do të flas pak për këtë pjesën si jam pranuar si asistente në UTS. Kur kemi qenë në vitin e tretë në fakultet, Universiteti Shtetëror i Tetovës, pra tani profesor dr. Vullnet Ameti, na mblidhte të 40 studentëve më të mirë të UTS dhe na dërgonte deri në për institucione tjera që t'i vizitojmë. Kemi qenë në ministri, jemi takuar me qeveritarë, ju kemi bërë pyetje dhe kemi marrë përgjigje për mënyrën e mbarvajtjes së punëve dhe për interesat tona të cilat i kishim. Po këto 40 studentët kishim rrugtime në për shumë vende dhe kishim edhe takime me rektoratin, pra me rektorin. Rektoria në kohë solli një vendim që të gjithë studentët që kanë mesatare 10, kanë pjesë lirohen nga participimi, pra marrin një bursë universitare, do të kenë pjesën master përsëri pa pagesë, edhe do të kenë pas masterit, do të kenë mundësi që automatikisht të jenë asistent në Universitetin Shtetëror të Tetovës. Pasi dori ky lajmi edhe na mblodhi përsëri rektori në një mbledhje kështu, çfarë mendojmë për këtë ligj i cili është sjellur tash, a kemi ndonjë dëshirë edhe diçka ose ndonjë kritikë? Edhe unë si një studentë që isha pak më rebele, thash, përshëndetje rektore, ngrita dorën, tha, po, thash, unë jam Liridona, tha, po, urdhëro. Dhe shumë i kam kredit vjeqa, edhe do të mbaj mesatare ndëri në fund, por ju a jeni sigur se vërtet do të nga punsoni, se në jemi shumë, nuk ka vend për të gjithë të të mirë, por do të nga punsoni. Edhe ajve të më bustje si ta ti mbaj e mesatare. Ti mbaj e mesatare edhe pastaj për hirë të së vërtetës nga 20 asistentët, 36-37 janë pranuar, nga 20 që kemi qenë studentë të mirë, 37 sot janë asistent, falë këti vendimit të cilit e mori profesor dr. Vullnet Ameti, edhe kur hyra edhe unë të jem asistente në UTS, doja që t'i dëshmoj shumë rektorit se unë mundem të bëj diçka. Pastaj isha asistente të jam edhe tani në të folurit në publik, edhe i mora studentët, bëm edhe një aktivitet shumë të mirë folësit të UTS, të cilin e morëm si model nga TED Talki që bëhet në përbot, edhe besoj se i kemi arritur që t'i mbushim syrin në një fjalë rektorit se ne studentët e mirë, nëse na angazhojnë rinin, ka mundësi edhe të bëhet më mirë. Po, edhe punën cilën ua kanë besuar e keni kryer në mënyrën më të mirë. Ne tani për atë sepse me meritokraci jemi punësuar edhe dëshirojmë që në çdo kohë ta dëshmojmë atë. Sigurisht. Duke bërë aktivitete, duke i marr studentët, duke i motivuar që edhe ato të merren me aktivitet të nxjerrin punën sa më mirë. Po. Liridona, cilët janë lëndët të cilët i ligjëron? Po, jo, varet nga semestri në semestër, po lëndën kyçe të cilën unë kam, jo është të folurit në publik dhe pastaj po. Janë lëndët tjera të cilët varësisht nga semestri, por jam te katedra e gazetarisë. Po. Liridona, tani do doja të dal pak më një sektor pak më ndryshe, do të thënë të fokusohem pak edhe një herë tek moderimi, por kësaj radhe me një moderim që ka të bëjë me ngjarjet e ushtrisë lirimtare kombëtare me shoqata në veteranëve të luftës. Të kam ndjekur edhe zakonisht poston gjëra cilët kanë të bëjnë konkretisht me ngjarjet e UÇK-s, me konfliktin e 2001-shit. Na flit pak për këtë periudhë. Për këtë periudhë, pa, kjo është edhe periudha që më shumë ti e dua. Na pëlqen. Sa ime që më shumë më pëlqen. Unë jam një vajzë nga Shqipkovica,
ndryshe nga Shqipëria e vogël, si quhet, me një familje patriotësh që I kanë kontribuar gjithmonë çështjes shqiptare, edhe jam shumë e ndihshme nga këtë pjesë dhe jam shumë e lidhur me këtë pjesë. Për aktivitetet e SHVL-s, fal një miku tim që është brenda, më ka ofruar që të jem pjesë sepse edhe të kontribuosh për këtë pjesë, ndoshta gjithkujt nuk I bie mundësia, po un fal këtij miku tim, Dashmira Demi, të cilin shumë e përshëndes. Kam qenë pjesë e kësaj, mundohem që t'jap kontributin tim dhe t'kem shumë lidhje me njerëz të cilët kanë nevojë edhe tani që janë veteran të luftës, po kanë kontribuar, kanë qenë të burgosur. Kam një lidhje të papar, kemi këtu edhe zotëri Rahim Benevokën, Rafi Salitin, të cilët unë I kam në kontakt të vazhdueshëm, I vizitoj, kam shkruar për to, kam bërë emisione me to, I kam pasur gjithkund ku kam mundur, ku kam sugjeruar, okej, po nëse e merrni këtë do t'ju begatohet të manifestimi, thirrni se ato kanë më shumë nevojë për ne, edhe unë mendoj se ato janë sakrifica që unë dhe ti sot flasim shqip, unë dhe ti sot mësojmë shqip, unë dhe ti sot kemi mundësi dy të reja të mbajmë një emision në gjuhën shqipe, në gjuhën shqipe në Republikën e Maqedonisë. Po, dhe kjo është një arritje shumë e madhe. Fal kontributit tyre. Shumë e madhe. Dhe se kanë sakrifikuar gjithçka, familjen, jetën e vetë, dhe gjithçka. Lirdona, kjo vërehet edhe në çfarë mënyre edhe thekson atë vërehet që e ke vërtet në shpirt çështjen që ka të bëjë me çështjen kombëtare. Jashtëzakonisht shumë punë, tani do të jem pak kjo modeste, them, nuk ka nga Shqipkovica në një tjetër që nuk është kombëtar. sigurisht. Dhe doja tani të ndalem në një pjesë tjetër ku do flasim pak për magistraturën tënde. Je në fazën e përfundimit, na flit pak për tezën e magistraturës. Po, edhe teza e magistraturës, pra ka të bëjë pikërisht për këtë. Unë kam zgjedhur dhe këtë Mendoj se do t'i kontribuoj një çështje të rëndësishme duke zgjedhur burgjet e Maqedonisë. Sërish tema e. Sërish tema e. Ishte të burgosurit politik për të gjithë veprimtarinë të cilën ato e kanë bërë, edhe sot të burgosurit të janë, por jo politik, por të burgosurit në përgjithësi, dhe kam ndarë një pjesë të temës ku janë mediat në burg dhe burgjet në media. Unë kur fillova në fillim temën, normalisht mblidhja materiale, takoja njerëz që kanë qenë ishte burgosur politik dhe të gjithë më thonin Pse gjithë këtë temë kaq të ndihshme? Pse Liridona këtë temë kaq të ndihshme? Doja ta sfidoj veten pikërisht në këtë, sepse unë si e re, thoni, po ti e re, ç'të duhet kjo temë ty? Por ama, kur kam intervistuar njerëz që kanë qenë ishte burgosur politik, edhe pse ndoshta ti kam miq I njoh, por kur I prek në atë që ato kanë kaluar, kanë sakrifikuar, vërtet kam pa një pjesë ndryshe tyre dhe them falemderit atyre që ne sot edhe atë që theksova kemi kaq liri. Pa, sigurisht. Tani do doja të ndalem në një sektor tjetër, të gjithashtu që je pjesë e këtij sektori. Lilas Shop është një vend ku ne vajzat, zakonisht ne miket, nuk mund të kaloj javë pa e vizituar dhe çojmë se çka ka të re atje. Je si përmarrëse e këtij brendi. Si erdhi nga ideja deri te realizimi I Lilas Shopit? Para se të them se si erdhi nga ideja deri te realizimi, ti thaje se nuk ka shansa që mos vini të pini një kafe në Shopin bie. Kjo është pjesa që më së shumti më pëlqen, sepse edhe ashtu e kam konstruktuar dyqanin se është më shumë si një vend piktakimi me shoqet e mia, me njerëz edhe un thom, faleminderit këtij dyqanit, un kam të bërë një rreth edhe më të madh të njerëzve, sepse vini, takoj, shoqërohemi, pim kafe, rim, edhe shumë më pëlqen. Ndërsa nga ideja e realizimi është një diçka që ka ardhur nga shumë pak para, nga shumë pak një investim, por nga një dëshirë shumë e madhe. E kam punuar të gjithin vetë brenda, normalisht me ndihmën e shoqeve të mia, të cilat shumë I falenderoj, tre katë shoqeve të mia të afërta, të cilat kanë ardhur më kanë ndihmuar, njëra ka sjell diçka nga shtëpia, tjetra ka lyer xhama, tjetra gjë, tjetra këtë gjë. E kemi rregulluar brenda, vetë kemi gjetur materialet nga ku I kemi sjellur, do të thënë ka ekzistuar dëshira, ndërsa mundësitë janë gjithmonë përtrit. Unë këtë doja edhe më shumë ta bëj sepse edhe qeveria e Republikës Maqedonisë ofron mundësi për të hapur një biznes të ri. Edhe unë, kjo është vetëm një nga shtysat të cilat një I ri, në qoftë se ka një ide për biznes, mund të realizoj. Edhe ato thënjet të cilat I ke në murt, Lilas Shopit janë shumë thënje aq frymëzuese që më tepër ato më pëlqejnë, që në momentin kur të futesh brenda në dyqanin tënd, të shohësh që të jep një vullnet edhe një motiv, një energji pozitive, të cilën edhe ti e ke dhe reflekton tek të gjithë të tjerë. Po, gjithmonë dua edhe këtë bëj edhe me studentët kur shkojmë t'ju jap mësim, ju them fillimisht, shihni student, unë këtu kam ardhur që juve t'ju motivoj të mësoni. Pa. E pastaj t'ju mësoj çfarë duhet të mësoni dhe më pastaj ju ta mësoni dhe ta studioni
të njëjtën. Unë fillimisht ju jap shumë leksione nga autorë, sepse unë ndiqem nga i ligji pozitivi, Daud Demakut, i Harry Books, të cilët janë se mendo pozitivisht do të arrije i gjithë pozitivitetit të këti, nga ligji i tërhjekës dhe unë mundohem që këtë edhe të jap studentëve, që ato të mësohen të dinë se vërsisht në qofse ti e ke një qëllim, nuk ka shanca të mos ta arrish. Realizosh po. Lirdona, përmendëm punën tënde si moderatore, punën tënde në universitet, famën, përkushtimin. Gjithë kjo punë vërtet është e bukur, është për t'u përshëndetur, por nuk ka qenë besoj rruga e shtruar me lule. I ka pasur ato sfidat e veta. Na thuaj pak për çështjen e sfidave, se si ke arritur ti të i kalosh ato vështirësi që janë që të kanë dalë brenda rrugës, që edhe ndoshta nuk i ke planifikuar. Në fakt ashtu është, nuk është kaq bardhëzi gjithçka, sepse kur mësoj njerëz thonë, "Wow, ti sa mirë, shumë mirë." Thom, jo nuk është bëdhe aq mirë, jo nuk është dhe aq mirë. Prit më që të regoj. Normalisht ka shumë sfida të cilat duhet t'i kalojnë, po unë jam e bindur që njerëzit nga dështimet më të mëdha njët i kam bërë gjërat më të mrekullueshme. Edhe pikërisht aty ku nuk ka më shpresë dhe ti e vazhdon të punosh, atëherë është triumfi yt. Unë i besoj kësaj dhe them se pas çdo pengese e cila më del, gjithmonë kam triumfuar dhe them kur tani kam ndonjë pengese, okay, më jep durim që ta kaloj, se pastaj kush e di çe mirë do të më vije. Normal ka pengesa, po ka pengesa të natyrës së kalueshme, sepse faleminderit rrethanave punoj me njerëz të cilët janë të mirë, janë motivues, edhe nëse diçka nuk shkon si duhet, ja themi njëri tjetrit, mundemi që të bashkëpunojmë, ka pengesa, ka shumë pengesa, po diçka kështu konkrete që të tregoj nuk ka, sepse pasi e kam kaluar, edhe vetë kam haruar. Edhe nuk dëshiroj kur të kujtoj. Kjo është më e bukura, do thoja. Tani, Liridona pak do të kaloj në aspektin tjetër. Nuk do quaja që do të ngacmoj, por do më intereson të pasi që je moderatore vite me ratë e Bashkimit Demokratik për Integrim. Njëkohësisht je edhe tani më pjesë e këti subjekti. Duaj pak për rolin tënd në këtë subjekt dhe si ndjehesh në këtë mes? Në këtë mes si ndjehem, të jam mrekullueshëm, vërtet unë kam një privilegj që jam aty, i falemdëroj të gjitha ato të cilët më mbështesin në Bashkimin Demokratik për Integrim, sepse nuk besoj janë të pakt, janë shumë ato që gjithmonë më japin përkrahje, më motivojnë, ndërsa aktualisht të rolin të cilin e kam, pavarësisht jemi në për ato departamentet, jemi në strukturat brenda, jemi në forumin rinor, në forumin e grues, të angazhuar gjithkund në shtabe qendrore. Pjesa që më së shumti më pëlqen është se jam në departamentin e programës zgjedhore, aty ku është udhëheqës Fatmir Besimi, unë jam të pjesa se udhëheqëse e sektorit për platformën për rini dhe sport. Dhe kam shkruar, bashkë me shumë të rinjë të tjerë, platformën për rini dhe sport e cila do të konkuroj në zgjedhjet 2016 të Bashkimit Demokratik për Integrim. Kemi bërë një platformë ambicioze për të rinjë dhe për sportin, për të rinjë të cilëve do t'ju ofrohet mundësia, për të rinjë të cilët do t'jenë vital të sukseshëm dhe për një rini europiane. Po, Liridona, për para se të të falenderoj për prezencën, do doja të të pyes si e shohish, do me thanë, mendon që ka perspektiv rini ajo në Maqedonije dhe cilët do t'ishte ajo porosia ose ai mesazhi drejtuar rinistëve? Përsëri do t'jetë motivues. Përsëri do t'jetë motivues, ju them se të gjithë të rinjve njofton që të ekzistoj dëshira, pastaj mundësi ka plot. Në njerëzit të cilët ne i shohim të suksesshëm në botë, nuk është se shteti ua ka dhënë mundësitë edhe ato kanë arritur. Nuk është se të afërmi ua ka dhënë mundësitë dhe ato kanë arritur. Jo, ato kanë arritur sepse kanë pasur qëllim dhe kanë pasur dëshirë. Pastaj rrethanat krijohen vetë. Dhe kjo është edhe porosia që... Kjo është porosia që në nërreshta, po japë të gjithë të rinjve. Liridona, faleminderit shumë që ndave nga koha jute për t'jenë pjesë në emisionin tonë dhe që në nderove me prezencën. Të lutem, Ariana, asë njerë mësue faleminderit, ne të të faleminderojmë ty që në athirish dhe kemë mundësi të prezentohemi këtu në këto ambjente, kështë të bukët televizionin koha. Tani unë do e marë rolin tënë që kur t'kam falenderuar ato të cilë t'u ke këtë punë dhe thëmë që kjo është detyra inë, kështë që edhe ti mësë më falenderoj. Falenderit edhe njëherë që ndave nga koha ytë. Ju falenderit. Pra nderuar, ka qenë kjo pjesa pra rubrika me tëftuarën për ditën e sotme, në vazhdën e tëftuarve ka qenë një personalitet e mjaftë e shquar, Liridona Veseli. Ju vazhdoni që ndroni edhe më tutje me ne.